Sigla e specialisti në studio, na sjell Lorina Veizi, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se të gjeta. Mirë se erdhe, Lori e mjekë estetiste. Duket sikur gjithë vëmendja e kohët e fundit, sidomos e vajzave të reja, është tek pamja, tek bukuria estetiste, domethënë është, si të thuash, një nga më të kërkuar i ditës së sotme. E vëre këtë fenomen? E vëre, për posë të tjera, është edhe një nga profesionet më të kërkuara, për posë faktit që është një nga gjërat që vihet re më tepër në pamjen e secilit prej nesh. Së fundmi, trendet e reja, mënyra se si kujdesemi për veten, mënyra se si e organizojmë një rutinë ose nuk e organizojmë një rutinë. A të duket sikur jemi më të interesuara se si dukemi, se sa të themi kujdesohemi për lëkurën tonë? Është pjesë e fasadës, është, e mendoj realisht që është pjesë e fasadës që ka rëmbyer së fundmi shoqërinë moderne. Na intereson shumë pamja, edhe nëse ngrihemi ose jemi të dërmuar për ta nisur ditën, ajo mbulimi me fondatin, ai truku i lehtë që ne bëjmë për të dalë nga shtëpia, pa e menduar më gjatë se si do vazhdoj dita dhe si pastaj janë pasojat e gjithë truku që ne përdorim që në orët e para të mëngjesit. Dhe kjo vihet re rëndomo edhe në çdo ditë, po sa dëm i sjell lëkurës kjo, që çdo ditë fytyra për gjatë gjithë kohës që ne jemi jashtë ka këtë shtresën të themi të make-upit. Unë jam shumë fan se të trajtuarit dhe të ndjerit mirë, të bërit të ndjemi mirë për vajzat, gratë, për edhe meshkujt, po ajo që unë dua të theksoj është sa të erëndësishme është të kujdesemi për lëkurën, ta mirëmbajmë lëkurën. Lëkura është organ në trupin tonë dhe ne duhet ta trajtojmë si të tillë, është organi më i madh në trupin tonë dhe her pas here ajo na fletë. Na flet qoftë edhe me një irritim të vogël, qoftë edhe me ndrimin e stinëve, me trajtimin e pjesës rosaca të lëkurës, ata aknen e hollë të vogël, nuk e mbulojmë, duke e mbuluar me fondatin, nuk e trajtojmë, e maskojmë. Dhe çdo gjë nis nga trajtimi, vjet re shumë shpesh që për shembull në moshat pak më të reja, nuk i kushtojnë rëndësi të madhe trajtimit të problemit, por kamuflimit të saj, kamuflimit duke i te mbushur me fillera, ose dhe mbushur me fillera, duke trajtuar me mezoterapi të cilat nuk trajtojnë në të vërtet problemin që ne kemi me lëkurën, por trajtojnë pamjen vizuale që na jepë. Po, a kemi ne një, të themi, protokoll bazë, ne dekada më parë mos të flasim, sepse në base ishte dhe, si të thuash, nën vlerësuar ajo kujdesi i fytyrës, po tani shumë produkte, mbushur sirtarët plot, jo në fillim një larës, pastaj një tjetër, mos e teprojmë edhe me këtë, a ka një rutinë bazë, të themi, për lëkurën e fytyrës, sidomos? Të fytyrës, po specifikisht. Në fakt, vite më parë, edhe mënyra se si u shqeheshim, ishte pak më e shëndetshme, le të themi, ose kishte gjëra pak me më pak pesticide, me më pak kimikate, dhe si pasoj e kësaj gratë, për post të tjera, është nuk është se përdornin make-up gjatë gjithë kohës, ose nuk është se dilnin nga shtëpia me pa tjetër me idenë të bërit truk, dhe si do ta mirëmbajmë këtë gjë. Sigurisht ne duhet të dimë që çdo make-up fondatin që ne përdorim në fytyrën tonë nuk është aq natyrale sa na shitet si e tillë. Çdo gjë është marketing dhe si pasoj bllokojmë shumë shpesh poret. Nuk është ai shkaku në fakt që studimet e fundit kanë treguar që në të vërtet miti që fondatina krijon rudha nuk është e vërtetë. Në të vërtetë krijon rudh. Koha e gjatë e mbajtjes të sulfateve, sepse në përbërjen e tyre, se cili nga fondatinat që ne përdorim, të gjitha shtresave dhe shtrenjtësisle të themi, lukseve të brendeve të fundit, në përbërjen e tyre kanë sulfatet. Dhe si pasoj, duke qenë se mbahet për një kohë të gjatë në lëkurë, ajo fillon përthithet. Dhe duke qenë se sulfatet janë një kimikat jo aq i dashur për lëkurën tonë, krijojnë rrudhat të theksuara të mimikës. Pra problemi qëndron te kozgjatja. Te kozgjatja, tek larja, tek rutina, tek larja e dyfisht e lëkurës. Në darkë gjithmonë duhet të bëjmë një larje të dyfisht, duke evidentuar më parë me një dermatolog, specialist të fushës. Po, pas konsultave që marri me dermatologun, pra specialistin e fushës, me sigurin e evidentojmë tipologjin e lëkurës që kemi.
Dhe në darkë është shumë e këshillueshme, kur ne gjatë gjithë ditës kemi përdorur fondatin dhe kemi qenë në kontakt me ambientet të ndryshme, të bëjmë një larje, zakonisht me një larës vajor, më pas me një larës që mund të shkumoj ose jo, por të jetë shumë i sjellshëm dhe i gentle, le të themi, me lëkur i lehtë, shumë i lehtë dhe i dashur për lëkurën tonë. Duhet të kemi parasysh gjithashtu dhe kohën e eksfoliimit. Lëkura duhet eksfoluar her pas here në bazë të tipologjisë dhe cedimeve të vogla që ne kemi në lëkurë. Duhet ndjekur një rutinë. E kuptova, do me thënë, ju jepni shumë rëndësi kohës gjatjes së mbajtjes së make-upit në fytyrë, por sidomos edhe aplikimit një higjene çdo darkë duke e pastruar mirë. Duke e pastruar shumë mirë, duke e masazhuar mirë, nuk thjesht e lajme dhe mbaroj. Ka një kohë, një minutë e pak sekonda, kur ne duhet ta masazhojmë lëkurën, ta lëmë që të na depërtojë në çdo qeliz larësi lëkurës dhe pastaj ta hidratojmë. Dhe nuk e di, tani jemi në vjesht, çdo këshillonit, sepse mbas edhe lëkura është pak e lodhur nga dielli, nga vera, mbas është koha ku duhet të rikthehemi të bëjmë pak edhe këto esfolimin, apo të themi pastrim të thellë të fytyrës? Tani është momenti përshtatshëm në të vërtet pas dehidratimit, me ose pa konsensus me veten tonë nga dielli, është koha e duhur për të bërë një eksfolim të lehtë të lëkurës, një trajtim të lehtë në bazë të problemit që ne duam të trajtojmë dhe ta ushqejmë ato shumë mirë për ta përgatitur për fazën e dimrit, i cili her pas here sjell tharje në lëkurë. Sjell ato çrregullimet e vogla që ne fillojmë i hasim në sipërfaqet e lëkurës tonë. Lëkura flet në të vërtetë dhe ne kemi shumë të qartë kur është momenti që tani çfarë është boll për ta trajtuar lëkurën. Më pëlqeu kjo që edhe lëkura flet edhe e tregon. Pra është e rëndësishme që secili të njohë tipologjinë e fytyrës e para të evidentoj me mjeku nëse ka apo jo patologji të lëkurës dhe pastaj ti përkushtohet një trajtimi personale, po pa e mbi ngarkuar shumë. Pa e mbi ngarkuar. Duhet të kalojmë sigurisht nga specialisti dermatologu, gjithmonë dermatologu, asnjë estetist nuk mund të përcaktojë gjendjen e lëkurës. Prandaj janë specialist të fushës, siç janë dermatologët, të cilët të përcaktojnë tipologjin, problemin që ke, patologjin që mund të ketë lëkura, dhe pastaj janë të mirë se ardhur tek secili mjek estetist për të trajtuar gjërat që mund t'i trajtoj mjeku estetist, sepse patologjit trajtojnë gjithmonë nga dermatologu. E nga trojmë her pasere, janë gjëra që her pasere kolegë të mitë mbase, ose vajza që janë futur fushës të estetikës, do doja shumë të thoja këtë. Nuk marim do të përsipër gjëra që kanë një specialist të caktuar, sepse lëkura është organ dhe si që thash më par flet, por së muret, ka patologji të cilat nuk në takojnë të emërtojmë dhe nuk në takojnë të trajtojmë. Por i takojnë dermatologu. Mjeku të specialist të fushët. Dhe shumë e rëndësishme këj mesaj që përcov dhe këshu që në basë është edhe ajo këshilla për para se të mendoni për të dukur bukur, është mirë të kujdesohemi për të pasur lëkurë të shëndetshme në fillim, apo jo. Pjesa e peeling, apo në basë pak më shumë në dimër, se nuk duhet të ketë djelë, më duket, a? Jo, nuk është detyrimisht nuk duhet të ketë djelë. Peeling janë disa loje, përqindjet në të cilat ato rezorbohen ose testohen janë të ndryshme. Ka peeling shumë të lehtë për lëkurën që përdoren edhe në kohën kur është me djelë, sigurisht të mbrojemi dy fish nga djeli, duke përdorë faktor mbrojtës, 50+, por ka gjithmonë kohë për të trajtuar lëkurën, gjithmonë që ndetë kohë. Të falenderoj shumë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Publicitet.